Përshëndetje Ula, përshëndetje Klevi. Sikur se ju e thatë, Olsi Rama, vllai i kryeministit të vendit Zoti Edi Rama, u paraqit ditën e sotme në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, aty ku qëndroi vetëm pak minuta. Në dalje Olsi Rama deklaroi se u paraqit në ambientet e kësaj prokurorie, pasi ju vendos në dispozicion një vendim i prokurorëve të posaçëm në lidhje me një kallëzim që Zoti Olsi Rama ka bërë në drejtim të Gazment Bardhit për kallëzim të rrem ndaj tij. Zoti Olsi Rama pretendon se të gjitha deklaratat e bëra nga Gazment Bardhi, se ai është i lidhur me bosët e Xhibrakës, pra të laboratorit të kokainës që u zbulua disa vite më parë në periferi të Elbasanit, janë të gënjeshtërta e si të tilla duhet të jetojë prokuroria e posaçme. Për këtë arsye ai kallëzoi penalisht Zotin Bardhi, por prokuroria e posaçme ka marrë një vendim në lidhje me këtë kallëzim. Duhet theksuar që më herët prokurorët e posaçme vendosin të mos e fillojnë kallëzimin penal ndaj Gazment Bardhit, sepse Olsi Rama ishte drejtuar edhe më herët prokurorisë së posaçme. Ai nuk e bëri me dije se cila ishte vendimarrja e prokurorëve, por sqaroi se do të ndërmarr hapat e nevojshëm me gjykatë nëse është vendosur mos fillimi i kallëzimit penal që ai ka paraqitur ndaj Gazment Bardhi. Ndërkohë që prokuroria e posaçme duhet theksuar se ka riqelur dhe ka rinisur hetimet për dosjen Xhibraka, aty ku Gazment Bardhi pretendon se një person i moshës 45 vjeç është pikërisht vllai i kryeministrit Olsi Rama, ai që është i lidhur dhe i përfshirë me bosët e Xhibrakës, të cilët janë dënuar për trafik. Gazment Bardhi solli si argument shtesë faktin se Olsi Rama ka udhëtuar me një automjet me të cilin po ashtu kanë udhëtuar jashtë vendit edhe trafikantët e Xhibrakës. Olsi Rama e pranoi ditën e sotme gjatë pyetjeve që u bën nga News 24 se ka udhëtuar me këtë automjet, por se ai tha nuk ka asnjë lidhje me trafikantët. Kam udhëtuar, deklaroi ai për 2 ditë në drejtim të Selanikut, por nuk kam asnjë lidhje me trafikun dhe me personat e përfshirë në çështjen Xhibraka. Ndërkohë që ai tha se është i gatshëm të paraqitet në prokurori sa herë që është e nevojshme në lidhje me këtë çështje, por nga ana tjetër i mohoi të gjitha akuzat e ngritura në adresë dhe të adresuara ndaj tij nga Gazment Bardhi. Prokuroria e posaçme mbi bazën e deklarimeve publike të bëra nga Gazment Bardhi e ka rihapur dosjen Xhibraka, më herët janë dënuar një numër i konsiderueshëm personash, përfshirë edhe dy shtetas kolumbian, të cilët do të bënin edhe ndarjen e kokainës nga lënda ku ishte shkrirë ajo. Ndërkohë që mbetet e paqartë se në çfarë faze janë hetimet në lidhje me laboratorin e kokainës në Xhibrak. Se çfarë vendimi kanë marrë prokurorët do duhet ta konfirmojnë, por fakti që vjen një vendim kaq i shpejt pas kallëzimit ngjan se bëhet fjalë për një mosfillim të procedimit penal mbi bazën e asaj çfarë ka deklaruar dhe ka pretenduar Olsi Rama. E qartë, mirë Klodi, do ndjekim tani çfarë deklaroi pak më herët para ambienteve të prokurorisë së posaçme vllai i kryeministrit Edi Rama, Olsi Rama.